Tallava moderne, ha? Ah, ku ku për neve. Shumë shpejt, shumë shpejt, shumë shpejt duhet me kthy këtë estradë, vlo, duhet me hep një frymë të reje, me kfjell, vlo, mi hi me krastit pak, me krastit, me zbukru, mi adhoni koje, ka din, ka, me kthy ka kibla estradën, se, a din, tallava moderne, që, lujtëm krejt, ma keni prish veshin, bab, ma keni prish veshin, vallaj, bruda, ma keni prish veshin, s'jeni normal, qa që që po dini me bo, keni me hin top 10 artistat më të gjenerum na ja. Po çudit, po po dini çka shkeq. Po të vlla, e të kuptu, duhet me kthy vlla, muzikën ka kibla, duhet me kthy vlla, din në orientim vlla, me bo diçka një rrym tre vlla ka lypet. Sinqerisht jo, po s'ki, që edhe unë shit jam të bo për veti. Këtë kom me dështu, po pa e gjetë stilin e ri. Atje ka Dedian ka nena.